Llogaridhënia publike lidhur me punën e kryebashkiakëve ka nisur në qarkun e Korçës nga Maliçi. I pranishëm ministri Niko Peleshi ka bërë apel drejtorëve të qarkut që të jenë më shumë në shërbim të qytetarëve. Pasi është listuar nga kryebashkiaku Topçiu, puna e bërë dhe investimet e realizuara në këto vite janë shprehur dhe domosdoshmëritë për investimet e tjera të nevojshme, ku para së gjithash qëndron Pallati i Kulturës Dimitër Orgocka. Peleshi nga ana e tij bëri me dije se këto takime do të vijojnë jo si një fushatë elektorale, por si një mënyrë që çdo deputet të përballet me zgjedhësit në raport me punën që ka bërë dhe që duhet të bëj, për të viruar më pas me reformat më të rëndësishme, si pas ti, ajo në drejtësi dhe reforma në formalizimin e shoqërisë. Kjo nuk është një fushat elektorale, në gjanë si aktivitet fushate, por në fund qershori, kur kjo tur do të mbaroj, nuk do të kesë zgjedhje. Pra ne nuk jemi në një fushat për zgjedhje. Jemi në një fushat logaridhënje. Ne sot vim me një lloj krenarie, që është legjitime, jo për ne vetëm, për qeverinë, po për gjithë shqiptarët. Kjo krenari është nota shumë pozitive që kemi marrë nga Komisioni Evropian. Rekomandimi pozitiv për të arritur deri atje, natyrisht na u desh që të ndërmerrnim disa reforma shumë të vështira. Dhe reforma e reformave është reforma në drejtësi. Ne kemi një reformë tjetër, që është reforma e formalizimit të shoqërisë në përgjithësi. Në mandatin e kaluar formalizuam ose reduktuam humbjet edhe vjedhjet e energjisë elektrike. Jemi duke rritur të ardhurat për shkak të formalizimit të ekonomisë. Formalizuam arsimin e lartë. Janë akredituar 31 institucione të arsimit të lartë nga agjensi prestigjioze. Kemi filluar një punë shumë serioze për punësimin. Ky tur i takimeve për llogaridhënie publike do të vijojë përgjatë 2 muajve, ku pritet të zhvillohen rreth 40 takime në qarkun e Korçës.